Pas replikave dhe akuzave në distancë për bllokimin e bugjetit të Tiranës, kryebashkiaku Lulzim Basha fton kryeministrin Edi Rama në një përballje publike, duke deklaruar sfidën me kreun e qeverisë. Kryetari Basha u shpreh i gatshëm për të ballafaquar me fakte bllokimet që sipas tij janë bërë projekteve madhore dhe investimeve të tjera në kryeqytet. Unë sfidoj sot të dalim ball për ball para qytetarëve të Tiranës dhe qytetarëve shqiptar. Flasim me fakte dhe dokumenta. Faktet dhe dokumentat provojnë për te çdo dyshimi se Edi Rama është arkitekti i bllokimit të këtyre veprave dhe veprave të tjera të qytetarëve të Tiranës. Nëse është burr, mos thet gurin atë shedorën, dalin debat dhe ballafaqim vërtetat tona. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Lulzim Basha i është rikthyer zonës së Laprakës për inaugurimin e një tjetër objekti arsimor. Pasi ka vizituar ambientet e reja të kopshtit të rindërtuar 14, kryetari Basha deklaroi se ky investim, por jo vetëm, jep fund diskriminimit që sipas tij ish kryebashkiaku Edi Rama i ka bërë zonës së Laprakës për 11 vite me radhë. Të gjithë qytetarët e Tiranës e dinë mirë që Lulzim Basha është kryebashkiaku më kot që ka pasur kryeqytetin shqiptar. Ka ndërtimi pa karar në çdo cep të Tiranës, duke dëmtuar rënd gjithë mushkëritë e gjelbra të qytetit, me leje që nuk kanë asgjë që të bëjnë me mjedisin, duke dëmtuar të gjitha parqet e qytetit të Tiranës.